Të nderuar koleg, së pari më lejoni që të përshëndes një grup të rinj të cilët kanë nisur një betejë prej vitesh për votën e diasporës që ndodhen sot në sallën e kuvendit. Një betejë të cilët disa prej deputetëve të opozitës, duke më përfshirë dhe mua, ju bashkuam duke sjellë një draft ligjor përpara një viti ku kërkuam votën e diasporës, jo si një nder, as si një favor që e bën politika, as si një mëshirë që ne e japim me shpresën që mos bëhet, po si një detyrim kushtetues, të cilën politika duhet vetëm ta mundësoj. Dhe unë besoj që sot të gjithë e kemi pjekurinë dhe maturinë për të kuptuar që zgjedhjet nuk duhet të jenë as domain i askujt, por nuk duhet të jenë nga njëra anë as e drejta e një grupit privilegjuar, të cilët vendosin edhe për ato që nuk janë këtu. Dhe kur them grupi privilegjuar, referohem edhe deputetëve këtu. Së dyti, ashtu siç zoti Gjiknuri e tha qartë, sot nuk kemi një reformë zgjedhore. Sot jemi duke miratuar dhe kam bajtur shënim disa ndryshime të cilat na janë diktuar nga gjykata kushtetuese. Pra sot po miratojmë minimumin e mundshëm. Dhe në fakt ishte një mendim i mirë që të ndaj në dy faza reforma zgjedhore. Ajo që kërkoi nga gjykata kushtetuese dhe ajo që duhej bër. Ajo që duhej bër sot nuk është bër. Dhe ky dështim që fatkeqësisht është në seancën e fundit të parlamentit për një amendim të thelluar të kodit dhe të kuadrit ligjor për zgjedhjet, në shkelje edhe të angazhimeve të marra nga majoranca në qeshor të vitit 2020, për mua është një dështim i këtij parlamenti që po e mbyll këtë sesion fatkeqësisht duke diskutuar si gjithmonë kodin zgjedhor ditën e fundit të sesionit me një votim natën ku qytetarët shqiptar nuk është se do të marrin vesh shumë çfarë ndodh të nesërmen. Në vitin 2009, kur jam futur rishtas në politikë, unë kam qenë një zëvendës ministre e integrimit. Kam qenë politik herët, në fakt që fëmijë që në vitin 2016 e përfshirën strukturat e Partisë Demokratike, duke e besuar dhe duke e menduar politikën si të vetmin instrument për të ndryshuar gjërat. Dhe duke besuar dhe duke menduar që është më mirë që ti jesh brenda e të ndryshosh gjërat nga brenda se sa nga jashtë. Në vitin 2009, unë ndryshua kodi elektoral për të larguar nga parlamenti persona me rekorde kriminale. Një përpjekje që ishte fatkeqësisht e dështuar, pasi pak vite, mbas 2009-s, në vitin 2015, në këtë parlament, si deputete, 2 vite, mbasi kisha hyrë në parlament, ne votuam ligjin e dekriminalizimit, që tregonte qartësisht që ajo që unë angazhuam në vitin 2009 nuk u realizuat, pak të ndër vitin 2015. Të gjithë ne përballemi për ditëve njerëz, bëjmë fushatë elektorale, kontaktojmë qytetarë dhe ne e dim se që nga viti 2009 deri më sot fatkeqësisht zgjedhjet kanë degraduar. Fatkeqësisht sot nuk është as ajo frymë, as ajo atmosferë, as ai sistem që i ofron mundësinë qytetarëve që të kenë një demokraci pjesëmarrëse. Për këtë arsye, që në kryetherës unë besoj që mos vullneti i majorancës për të ndryshuar sistemin është elementi kryesor që ne duhet i kishim ofruar këtij parlamenti dhe unë jam për një sistem majoritar, një sistem qoftë edhe si ai që ishte përpara 2009-s, një sistem ku secili prej nesh punën e tij, meritën e tij, angazhimin e tij ndaj qytetarëve do kishte mundësi ta testonte se kjo është demokracia, kjo është politika në fund ditës. Dhe ne sot këtë nuk po ja ofrojmë. Qartësisht prej vullnetit mungesë të munguar nga majoranca, një ndryshim sistemi që do kishte krijuar mundësi ndryshe. Po ne të gjithë zoti Gjiknuri kemi interesa politike këtu. Që të gjithë. Po angrihemi dot ne secili mbi interesat tona politike e ti ndryshojmë rregullat e lojës, edhe nëse ato na prekin ne ndëmin ton, a është ngrit ndonjëherë ky parlament për të ndryshuar këto rregulla loje edhe kur na kanë prekur ne? Fatkeqësisht kanë vënë re një statu quo, kanë vënë re një mungesë arsye që sa herë që është dashur që rregullat që na prekin ne, ti ndryshojmë ne, nuk e kemi treguar as atë pjekuri, as atë maturi. Dhe sot jemi duke bërë minimumin e mundshëm, atë që kërkon gjykata kushtetuese, që parlamentit mos ta mbylli sesionin me shkeljet vendimeve të gjykatës kushtetuese, por nuk po ofroj një reform gjithëpërfshirëse, transparente, të diskutuar, të debatuar gjatë, e cila zgjidh disa nga problemet kryesore që të gjithë i kemi përjetuar në zgjedhja.
sot mbetet pa adresuar si rezultati mungesës së vullnetit, fakti që nuk ka një ndarje të partisë me shtetin, që ka përdorim të burimeve shtetërore, që ka influencë mbi votën, që ka mos ruajtje të sekretit të votës. Dhe kur ju dëgjova ju me interes që përmendin raportin ose bëhet odiri të 2005-s, pyetja ime është, nga 2013 deri më sot, si ka mundësi që asnjë rekomandimi ose bëjë odirit nuk është realizuar? Si ka mundësi që gjithmonë reforma zgjedhore nuk është diskutuar në Komision të Reformës Zgjedhore nga 2013 deri më sot, por gjithmonë është bërë ndryshim jashtë Komisionit të Reformës Zgjedhore ndryshimet minutës fundit? Kjo sigurisht është çështje vullneti politik që nuk e jep opozita. Kjo është çështje vullneti politik që e jep dhe duhet ta jap majoranca. Dhe nuk e ka dhënë qartësisht deri më sot. E vërteta është që mbas zgjedhjeve 2021-shit nuk kishte prioritet tjetër për opozitën përveç një reforme zgjedhore. Jo debat në Partinë Demokratike, jo sulmet të atyre që ndodhën e periudhë tranzicionit Partisë Demokratike, por asgjë nuk duhet ta pengonte opozitën që mos ta bënte ndryshimet zgjedhore prioritet të parë të punës saj, dhe ky sigurisht që është faji jon, dhe ju me gjithë drejtë mund të përdorni edhe debatin ton, edhe diskutimet tona për të vënë fajin pikërisht në këtë ditë fundit. Po është e pafalshme mungesa e vullnetit politik për ta ndryshuar sistemin, dhe është e pafalshme mungesa e vullnetit për të marrë rekomandimet ose bëjë odirit për të parë si mund ta ndryshojmë ne. Si mundet që në vitin 2013 ishin 5 kritere në proces në integrimit dhe janë shtuar 5 të tjera që lidhen me reformën zgjedhore. Po si ka mundësi që diskutojmë mbas 30 vitesh tranzicion po të njëjtat probleme që diskutonim shumë vite më parë? Si ka mundësi që diskutojmë mbas 30 vitesh tranzicion po të njëjtat çështje që diskutonim 30 vite më parë? Dhe ky shqetësim që shkon përtej politikës dhe që shumë kolegë tonë ngritën, besoj që është një element kryesor për cilën ky parlament ka faj që po e mbyll këtë sesion. Disa kolege zonja në këtë parlament kanë bërë një kërkesë për sa i përket kuotave, të cilës janë bashkuar me shumë dëshirë. Besoj që në këtë moment ne duhet patjetër që të ofrojmë aq sa mundemi drejtësi në këtë që ka mbetur. Të ofrojmë drejtësi duke pasur parasysh që zonjat, ashtu si edhe zotrinë të funditës, përballen me elektoratin, përballen me qytetarët, përballen me votuesit, përballen me zgjedhësit, sigurisht në kushte të njëjta, ashtu si edhe ju. Por nga ana tjetër, kushdo që bën fushat jashtë Tiranës, dhe unë e kam provuar në zgjedhjet e pjesshme Dibrës, atje ku u bë tërmet, në fakt, se çfarë presioni, se çfarë intimidimi, se çfarë pushteti përdor në zonat të cilat janë larg qendrës, dhe duke i ofruar mundësi zonjave për një kuot, edhe jashtë kësaj listës që ju keni rënë dakord pjesës parë të listës, mendoj që kjo është diçka e mirë që ne duhet i bashkohemi të gjithë përtej kaheve të politikës. Për të mos u zgjatur se ka shumë kolegë që duan të flasin sot. Sot ne secili prej nesh duhet ngrihet në lartësinë që na kërkojnë votuesit tan, na kërkojnë qytetarët tan, na kërkojnë në fund të ditës shqiptarët. Po ofrojmë votën e diasporës, që shpresoj të mos ngjitet në letër, po të jetë mundësi që do të zbatohet nga vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe sigurisht rregullatorit në këtë rast, por duhet që t'i ofrojmë qytetarëve edhe mundësinë për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Për mua ka qenë një proces ky nga 2021-shi deri më sot, një proces i cili nuk na ka bërë nderne, nuk i ka bërë nder as parlamentit. Po zbatojmë minimumin e mundshëm, po zbatojmë vetëm detyrimin e gjykatës kushtetuese. Duhet t'i japim njerëzve atë që kërkojnë, përfaqësimin. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku, ka kërkuar fjalën për replikë zoti Gjiknuri, ndërkohë është bashkënismëtar, kështu që ka të drejtë ndërhyj. Ndemri, po të e shfrytëzojmë dhe për të sqaruar her pas here akuza ose pretendime që hidhen nga foltorja. Së pari unë e thashim në fillim që kjo reformë nuk qej plot, dhe mbe qënë se referohemi rekomendimit të odirit, një nga rekomendimet bazë që mua vjen turp që u brej vjetër në të punë, fakt që në vitin 2008 mos ka boj, një rekomendim bazë ka qenë
për administratën zgjedhore, depolitizimi i administratës zgjedhore, të menaxhimit të zgjedhjeve. Është vetëm gjë që opozita i largohet si djalli Temianit sa herë shtrohet në tavolinë. Kështu që për këtë unë nuk kam çfarë bëj, komisionet janë të balancuara, por një gjë ne kemi arritur pavarësisht se nuk është bërë kjo gjë. Nuk del më njëri të paktën të akuzoj që vota tjetërsohet nga administrata zgjedhore. Në unë e përmenda pak më parë. Është investuar para e madhe, teknologji, është siguruar transparenca maksimale, sa nuk ka më njëri të thotë që vota të vidhet kur ti e çon në kutinë e votimit. Do thush ti kjo gjëja më normale. Dikur vidheshin në tavolinë përpara kamerave me vendime të hapura të Komisionit Qendror Zgjedhjeve dhe asnjëri nuk ishte i sigurt për votën e tij. Dhe këtë ka realizuar vullneti kësaj majorance, pavarësisht se është bërë plot apo jo reforma zgjedhore. Faleminderit. Faleminderit zoti Gjiknuri. Fjalën e ka